Ish futbolisti kombëtares Clodian Duro në një intervistë televizive shpjegoi ironin sikurse ai e quan të përdorur në shtëpinë Big Brother VIP. Ish futbolisti shënjestroi Roza Latin që sipas tij ka përmendur vazhdimisht në shtëpi gjyqin e zhvilluar ndaj tij për përpjekje. Kjo ishte edhe ironia, edhe një herë i kërkoi ndjesë të gjithëve, sepse sadopak nuk mund të bëhet ironi me dhunën. Un kam përsëritur fjalët e Rozës, që kur banorët pan klipin tim, ajo ka thënë po hy ky që ka rrahur gruan. Kjo ishte e tepërt, ma than banorët e tjerë. Është rënd ta dëgjosh edhe nga një banor aty. Meritoni dinte gjithçka, të gjithë banorët e dinin kush është banorja që ka folur kundër Klotit. Ata e shikonin që unë ignoroja në çdo moment. Duro ju drejtua ish bashkëshortes dhe vajzës së tij. Un kam pasur shumë dhimbje pas divorcit me ish gruan. Por e vlerësoj maksimalisht, është nëna e vajzës sime, kam respekt maksimal për të, ka bërë gjithçka për vajzën tonë, ajo e di shumë mirë që babi e do shumë, është dashuria e vetë me sot që ne flasim. Ish bashkëshorte, si them se do të jem gjithmonë pranë saj për çfarë i duhet asaj dhe vajzës. Ish futbollisti kombëtares hodhi poshtë dyshimet se ka ushtruar dhunda ish bashkëshortes. Gjithçka është e pavërtet, u shpreh ai.